Përshëndetje të gjithëve. Sot po vazhdoj me këtë videorecet që ka të bëj me trëndafilat. Çfar duhet bëjmë kur na lajmërohen insektet tek trëndafilat ose tek lulet e tjera, po kjo dukuri shfaqet më shumë tek trëndafilat. Po e shikoni sa shumë insekte janë shfaq, këto kanë kriju edhe rrjeta, edhe janë bush plot. Tash çka duhet me bo, nëse lajmërohen kështu insektet, unë sot du me u tregu atë që ka unë e kam provu e që ka pas rezultat, edhe ju them se është 100% e sigurt. Vazhdojmë edhe përgadisem. Unë sot po të regoj që shme përgadit një sprej që duhet me i largu insektet 100%. Në një enë do të shtojmë 100 ml ujë. Vazhdojmë dhe tek ujë shtojmë vajen, dikon rreth 70 ml vaj. Edhe pasi që e kena shtu vajen, këtu duhet me shtu edhe sod bikarbone, pra sod buke. Vazhdojmë edhe e shtojmë një luk të qajit, edhe krejt këto i përzim derisa të tretet soda e bukës, kur bohet bashk soda e bukës me vaj edhe me ujë, ka një efekt të fuqishëm. Dhe du t'i eliminoj shumë shpejt insektet që janë lajmëru tek trëndafilat. Krejt këtë lëngun, po e shtojmë këtu tek kjo ina apo tek spreji, edhe me këtë sprej që po e përgadisim, ne do i spërkosim në këtë rast trëndafilat. Vazhdojmë. Gjithmonë, kur i spërkat një trëndafilat, është mirë për shembull me i spërkat në mëngjes ose në mbrëmje, e jo kur është shumë diell, por prapse prap ju keni me gjetë kohën e përshtatshme. Pra jo kur e ka dielli shumë. I spërkosim të gjitha ato vende ku ka insekte. Edhe çka duhet me bëj pastaj? Pastaj kena me prit për një gjysore, 30 minuta, edhe pastaj duhet me kontrolu nëse insektet janë mbytur ose jo. E kur insektet mbyten, atëherë vazhdojmë me procedurën tjetër. Pra, mund t'i leni gjysore, mund t'i leni një orë, unë ma përpara i kam lënë edhe një ditë, por kur e lash një ditë, e posh që të gjitha lulet, apo trëndafilat, petalet filluan edhe u preshen. Kështu që, mos me dëmtu, krejt trëndafilen, ne duhet ta kontrollojmë, sepse efekti është i shpejt, pra ndaj s'ka nevoj me i lanë, për shembull një dit me prit, por ne do të vazhdojmë edhe do t'i kontrollojmë. Pas 15 minutave, gjysore, një orë, e shikoni a janë mbytur të gjitha insektet. Edhe në momentin që insektet janë mbyt, ne me njëherë vazhdojmë edhe i pastrojmë me ujë. Tash unë këtu po vazhdoj edhe po e provoj, a janë mbytur insektet ose jo. Dhe ky është rezultati pasi që kemi hedhur sprejin. Krejt insektet janë mbytur, edhe shikoni se si po qëndrojnë këtu. Kjo do me thonë që insekte nuk ka ma. Hopi tjetër që duhet me bo, pastaj është që ne ti shtoj na ujë, pra lulen duhet me pastru mirë me ujë, kështu si në video të rëndafilat, edhe pse pra kjo proces e bojmë vetëm në këtë rast, kur ne kemi hidhur sprej, edhe po e shikoni se sa e pastër është rëndafile. Janë largu insekte të gjitha, edhe nuk do të shfaqen më asë njëherë, por në qovë se ju shfaqen, prap do të veproni njëjtë. Edhe pse ju them se unë më, pasi që i kam spërkatur, nuk ka ndodhë që të shfaqen më insekte të tila. Lullën e kemi të pastër edhe pa insekte, vetëm për pak minuta, çdo gjë është ashtu si që duhet të ishte që në fillim. Lullja u pastru, insekte të larguan, pra vetëm për 30 minuta. Ose mund ju shkoj për shembull më gjatë, një orë, por ju thash i kontrolloni. Mos me dëmtu lulen, do i kontrolloni pra çdo 15 minuta ose çdo gjysore.
Kjo ishte edhe gjitha që e kishim përgatitur për sot. Mirëmbeçi deri në një recetë tjetër dhe një këshill tjetër.